Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Artistet Monika Lubonja dhe Fifi kanë lënë diçka pezull nga pjesëmarrja e tyre në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Artistet e njohura i bën premtim njëra tjetrës se do të flenë së bashku sapo të dalin nga izolimi. Në një postim në Insta Story, Fifi na tregon se çdo muaj i vjen një njëti mesazh nga Monika, ku e pyet se kur po flenë së bashku. Fifi mesazhin e Monikës e cilëson si mesazhin më të bukur që i vjen çdo muaj. Kur do flenë bashk, i shkruan Monika, ty po të pres, ngelën pa fjet, ja kthen Fifi. Këto biseda ajo i ka ripostuar në rrjetin social Instagram. Thank you.